Hey, šteti poštere, a štetine, a? Ja, ja shtetë që kanë qitë, rokë 13 punëtorëve. Po më erbe këto, e dini se ne si kimi punët më e nëllë katastrofë. A shtetë, a shtetë. Qëllë, nuk ka qif shqiptarit punoj. Ja, vala s'ka qif, pare në ka qif punë nuk e do. Do rokë, që, do sigurim, që. E ne prap za pushatën, a, za pushatën. E, nuk shkon kësha, ja, nuk shkon. Do më përparim, më sandi. Ku do kjetë përparim? Qëfar përparimi? Po, gjio ma e keq, ja. E lonë punë në këto e në shkujnë të shfapa, shkujnë Gjermani, shkujnë Zvicër. Gjermoni vazhron, bubregët vazhron, nuk ka gjë. Dhe bëj gjallin si net, parët para vakti. E nonën e smunë të kom, dhe që i mbëllnic, o shef rogën para vakti, që, Gjermon, jo, Gjermon, nuk ka gjë ca para. Ashtë, abe shtetë, ashtë, shtetë, shtetë. Rogën e 20 dhe nga kërkujnë shtetë. Qëllo, qëllo e francuzi, shajfe, kitë ka ditë rasa, marin kinjo. E, po ki janë detë ka ardhve. Që këtë? A, që këtë e qita pipume. A, për njën këta u ma kam prate. Që ki dur pipume. O, të shush, ndonë pak se së të mbaj me në temin. A, gjebën, po. Gjeba i edhe. Gjeba. Zohën. Qëro kjo puna jo, të shush, kitë ka dhja të redrasë, më banë, taj vesh një drasë. A, shef, ma e gjimam tek, e? A po të mojsh pak që? Ti be, shush, unë të mbaj... Jo, që të të kazin se, hapë. O, shef, e di ishte se ketë qëto punëtore të i ki mërziqka, të? A ma ketë me rendë, e? Si be mërziqka, jo në këto që i shkujnë zhaka dhja të redrasë, më banë, e? A taj dhe me këtë punëtore i matë, mi e? Mërziqka janë, të garantuj me kraj, e di ishte? O, si, hajt, hajt, si, si. Se, vë mërzita që kënë ka di herë të këti kje, e një marin ka di drasa. Qëllë më gjinu ku mërzita? E marrë një. E në shkët. A taj dhe...